E më rikthyer bondisht në Euro News Now, do të vijojmë të flasim mbi atë që ka ndodhur gjatë ditës, nisur këtu nga protesta, nga vendimi i Këshillit të Mandateve, mbi debatet që janë zhvilluar ditën e sotme në këtë mbledhje. Për këtë kam në studio zotin Luan Baçi, deputet i Partisë Demokratike. Zoti Baçi, faleminderit që erdhe. Kënaqësi për mua, faleminderit ju. Në lidhje Skype kam gazetarin Flogert Muça. Flogert, përshëndes, faleminderit për kohën. Ju përshëndes dyve. Zoti Baçi, doja që ta nisnim paraprakisht me protestën. Protestën e cila ka nisur që në orët e parë të paraditës, mbështetës të grupit të rithemelimit, mbështetës drejtuesit të këtij grupi apo jo? Zotit Berisha e kanë shoqëruar atë me thirrjet që i ka drejtuar në fakt majorancës më së shumti, por gjithashtu edhe SPAK. Ka pasur edhe fjalime, të cilët i kemi ndjekur, është komentuar si një protestë e vogël nga disa. Nga disa, mirë thatë, nga disa dhe pritesh që gjithmonë të komentohej si një protest e vogël, madje e dështuar nga ata që janë të paguarit e Ramës për të vajtur në çdo studio televizive dhe të bëjnë të njëjtën punë që kanë bërë gjithmonë. Cili ishte qëllimi i kësaj proteste? Qëllimi i protestës ishte një, unë do të thoja që ky ishte një mbështetje e lëvizjes së deputetëve të Partisë Demokratike dhe cilësojtë e deputetëve të Partisë Demokratike ka qenë në vazhdim e aksionit politik që Partia Demokratike ka marrë në parlament me mosbindjen civile, me ato të drejta të mohuara, ka qenë shumë herë më shpejt e diskutuar që qytetarët mundet që të vinin, demokratët, mbështetësit tanë të Partisë Demokratike, ata që e ndjenin për momentin, kishin mundësi për momentin, por ka qenë një si vendimarje e ne, si grup parlamentar, që ta zhvillonim ne njëherë betejën në parlament për të treguar vendosmërinë tonë dhe pastaj qytetarët e demokratët mund të bashkoheshin. Në rastin konkret, ka pasur shumë kërkesa nga shumë demokratë që mirin telefon, që vinin tek Selia, kur të jetë kjo takim, kjo mbledhje, ne do të vinë të kryesia e kuvendit, dhe kështu që nuk mundet të ndaloheshin dhe të themi që të mirin vendim ne dhe u laj lirë që absolutisht ato drejtues, strukturash, që kishin mundësi të ishin siç erdhën sot në orën 12. Pra nuk ishte në formën e një proteste të organizuar nga Partia Demokratike që të marrim edhe të bëjmë llogarinë e numrave. Kur të jetë një e tillë dhe kur të jenë të tilla do të garantoj. Po përkohë ja, me ditën kur po diskutoi në Këshillin e Mandateve çështja e Zotit Berisha. Jo vetëm përkohë, po ishte, unë nuk hyj tek ata që fshihemi pas gishtit. Kam qenë një nga njerëzit që në mbledhjen e grupit parlamentar, po ashtu edhe në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike, e kam ngritur fort zërin që ne nuk duhet të vazhdojmë rrugën ton të aksionit politik opozitar duke thënë demokratëve që rrinin në shpiu se kur të themi ne do vim. Unë nuk jam për të bërë protesta të organizuara me datë, me orë dhe me regji nga drejtuesit. Unë jam për protestën e ditës sotme. Tek ajo do vete, unë jam me atë që protesta, qytetarët dhe demokratët ngrihen sa herë ata ta shikojnë të arsyeshme të vinë. E pan të arsyeshme këtë herë përpara kryesisë kuvendit që duhet të vinin të mbledheshin atje, po ishte shumë mirë që erdhën. Po ma i thirrët ju, një pjesë. Ishin, madje ishte jashtë pritshmërive, sonë mendoja që mund të vinin shumë pak sa për një takim ose një mbështetje që i epej. Jo sa ishte mbështetje apo presion? Jo sa liberishës. Interpretua në dy forma. Po të jetë për presion, presioni nuk bëhet kështu. Presioni nuk bëhet me një banderol, nuk bëhet me një banderol aty për të dalë për të folur 2-3 foles aty dhe pasaj të shpërndahen qetësisht në shtëpi. Po të jetë për të bërë presion, presioni bëhet ndryshe, thirren demokratët cep më cep të Shqipërisë dhe janë shumë, të pakën në zgjedhjet e fundit kanë 500.000 që votuan dhe nga këta 500.000 100.000 mblidhen. Në qoftë se ne do të vendosim detyrë vetes, do t'i mbledhim, dhe presioni bëhet me 100.000 dhe nuk bëhet ashtu duke mbajtur lulën dorë, as ty muse, po i thuhet qytetarëve dhe demokratëve, bëni çfarë të doni që të iki kjo qeveri, se ndryshe nuk lëvizin, dhe del jashtë kontrollit ajo punë. Pra kjo nuk ishte një protestë e madhe, ashtu siç ka parashikuar zoti Berisha më herët. Po, jo s'ka parashikuar një protestë, ti s'ka thënë për një protestë, madje më lejo të them që zoti Berisha nuk ka qenë shumë dakord që të kishte një protestë. Nuk ka qenë dakord për thirrjen e kësaj protesti. Dhe këtë e them me bindje të plotë se kam qenë vetë pjesë e mbledhjes grupit parlamentar të kryesisë PDSH-s. Përse nuk e qenë dakord? Jo, nuk ka qenë dakord, nuk kishte një farë skepticizmi që mos ta interpretojnë me që merret masa ndaj Sali Berishës, atë ditë dhe të thonë që erdhi për të bërë presion, siç e thatë ju pak më parë. Se në fund fare ndryshoi gjë. Ne e dim shumë mirë që ajo mbledhje e Këshillit të Mandateve, ne e dim shumë mirë përfundimin e saj. Nuk ishte nevojë ta paragjykonim fare për arsye se e kanë me regjë
legji të përcaktuar, e din mirë do bëjnë, edhe din që kanë shumicën në këshillin e mandateve të rregullores, ne e din mirë që kanë shumicën në parlament, por e gjithë kjo ka qenë që ne të vëmë në pa, të bëjmë me dije, të bëjmë transparencë qytetarëve, opinionit kombëtar dhe ndërkombëtar se po shkelet kushtetuta e vendit dhe po sulmohet politikisht Sali Berisha. Nuk po sulmohet dhe nuk po goditet si një korruptuar në thonjza se na paska bër një ligj enkas për të favorizuar dhëndrin e vet. Jo, ligji që ka dalë për komisimin e pronave dhe kthimin e pronave është një ligj që kanë përfituar qindra dhe mijëra pronar. Do flasim edhe për dhëndri Sali Berishës për ta lidhur me korrupsionin pasiv të zotit Berisha dhe korrupsionin aktiv të zotit Maltezi. Pra parë në këtë kryvështrim, unë mendoj se të gjitha këto çafliten janë të qëllimta, do me thënë, dhe për të fshirë atë që është e vërtet korrupsionin madhor të kjeveria dhe të kryeministër dhe pse jo sulmin politik që i bëhet Sali Berishës për ta eliminuar opozitën, nëpërmjet Sali Berishës, për të eliminuar opozitën dhe për të mbajtur opozitën falso, siç pam sot përfaqësuesin e tyre në komisionin e mandateve, që ishte më i zellshëm nga ata anëtarët e Partisë Socialiste në marrjen e masës ndaj zotit Berisha. Mi mbetet për të parë kjo.